2 persona të vdekur ndërsa 2 të tjerë janë në gjendje të rënë. Ky është bilanci deri më tani i masakrës së ndodhur pas ditën e kësaj të mërkurë në Dobrash të Shkodrës. Në automjetin luksos tip Benz po vetonin 2 persona, Hanza Lici dhe Arlin Bushati, teksa kanë kaluar në Dobrash, atyre i është prerë rruga nga një automjet tjetër që ka qëlluar me armë zjarri Kalashnikov në drejtim të tyre. Lici dhe Bushati kanë tentuar të largohen me shumë se 100 metra, derisa janë përplasur. Sipas informacionit të ardhur nga policia, në momentin që kanë tentuar të shmangin plumbat, janë përplasur me një motomjet ku udhëtonin 2 kalimtarë të rastit. Për fat të keq, nga kjo përplasje ka humbur jetën një grua, ndërsa bashkëshorti i saj ndoqet në spital në gjendje të rëndë shëndetësore. Hamza Lici ka humbur jetën në vend ngjarje, ndërsa Bushati është në gjendje të rëndë në spitalin e Shkodrës.